Nderuar shikues, vëllezër dhe motra, selam aleikum, mirë se shihemi. Ja ku erdhi momenti në këtë emision të përditshëm kushtuar muajit Ramazanit të Porta agjëruesit për të folur mbi një temë e cila lidhet gjithashtu edhe me agjërimin. Do të flasim sot për padrejtësinë. Islami e ndalon padrejtësinë dhe e ka bosh themelor në veten e vet drejtësinë, vendosjen e drejtësisë. Po si arrihet kjo? Si e trajton feja Islami padrejtësinë dhe drejtësinë në të njëjtën kohë? Për gjitha këto do ta flasi hoxha i nderuar Ferid Piku. Profesor, selam aleikum, mirë se vini. Aleikum selam, mirë se u gjetëm. Profesor, le të flasim pak për padrejtësinë, po gjithashtu do mundohemi që padrejtësinë ta kuptojmë përmes drejtësisë, sepse është e kundërta e saj. Si e trajton Islami drejtësinë, duke qenë se drejtësia dhe nevoja për drejtësi është dhe një tendencë e natyrshme, çdo njeri e kërkon drejtësinë. Po Islami vjen me një, si thua, konotacion tjetër, vjen me një podkuptim tjetër mbi drejtësinë dhe padrejtësinë. Si e trajton, nëse mund ta bëjmë përkufizim të saj? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. E nisim me emrin e Allahut, mëshirues, mëshirëplot, falënderimet janë për të. Paqja dhe duat tona më të mira janë për pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij besnik, për gjithë njerëzit e mirë sa të jetë kjo jetë. E më lejoni në radh parë t'ju uroj muajin e madh të Ramazanit dhe e dytë t'ju falenderoj për ftesën. Shpresojmë që ky muaj të jetë muaj reflektimit, muaj ndryshimeve pozitive dhe një prej këtyre ndryshimeve pozitive shumë të rëndësishme në jetën tonë është drejtësia, me gjithë botkuptimin e saj dhe largimi, distancimin e maksimumin e mundshëm nga padrejtësia. E përmendët dhe ju që drejtësia është poshtë i rëndësishëm në jetën tonë, është në fenë tonë, por nuk duhet të harrojmë që drejtësia të qenit i drejtë është cilësia e Zotit tonë. Krijuesi i gjithësisë, Allahu xhallashanuhu, ka emrat e tij, ka cilësitë e tij. Nga emrat boshtë dhe nga cilësitë më kryesore që ka Zoti është të qenit i drejtë. Ai është gjykatësi i drejtë. Po të shikosh Zoti i gjithësisë me këtë drejtësi, se drejtësia çdo thotë, drejtësia do thotë të vendosësh çdo gjë në vendin e caktuar dhe të mos lëvizin nga ai vend. Padrejtësia është e kundërta e kësaj, që diçka ta vendosësh në vendin e gabuar, pra të mos i japësh hakun diçkaje. Zoti i gjithësisë këtë drejtësi e reflektoi në krijimin e tij. Po të shikosh, i gjithë universi është krijuar me atë që quhet ekuilibër. Ç'është ekuilibri? Është treguesi më i qartë i drejtësisë. Dhe Zoti thotë çdo gjë e kam krijuar me mizan, me peshoj, me peshore. Dhe peshorja është vendosur edhe në jetën tonë si njerëz për të mbajtur drejtësinë. Nëse ne konstatojmë që ai që po na shet neve diçka, lëviz diçka tek peshorja apo se ka matur ashtu siç duhet, si ndihemi ne brenda vetes tonë. Për këtë arsye është caktuar që mes njerëzve të ketë diçka që vendos drejtësinë që të jetë e dukshme. Allahu xhallashanuhu pra këtë drejtësi e ka reflektuar në të gjithë krijesat e tij, saqë të gjithë, edhe ata që nuk besojnë në Zot, thonë nëse ky univers do ishte krijuar në forma të tjera, nëse do lëviznin planetet, trupat qiellor me shpejtësi të tjera, do ishin më afër apo do ishin më larg, do ishte shkatëruar. Pra do ishte prishur drejtësia. Ekuilibri. Këtë drejtësi e Zoti e reflektoi edhe në krijimin tonë si njerëz. Çdo gjymtyre jona ka përmasa të caktuara, ka ekuilibër dhe distancë caktuar me gjymtyre të tjera. Nëse diçka nuk funksionon brenda këtij ekuilibri, të universit brendshëm në këtë rast njerëzor, pra prishet drejtësia dhe ne e pakta gjë ndjem më njëherë me një lloj smundje. Pra e ka reflektuar Zoti drejtësinë e tij hyjnore në të gjithë krijimin e tij. Nga ana tjetër, për ta ruajtur drejtësinë në gjykimin që ka ai ndaj njeriu, se çfarë është njeriu? Njeriu është krijesa të cilën Zoti e bori halife, mëkëmbës së tij. Dhe një nga objektivat kryesorë të këtij njeriu që është mëkëmbësi i Zotit në tokë është ruajtja e drejtësisë. Prandaj marrëdhëniet Zot-njeri janë të bazuara në radh parë mbi drejtësi, por ne nuk besojmë thjesht këtë drejtësi, ne shpresojmë tek mirësia e Zotit. Prandaj themi këtë shprehjen që ato që Zoti e dënon dhe e fut Zot na ruaj në xhehenem, e ka çuar atje me drejtësinë e tij. Por ato që e çon Zoti në xhenet, e ka çuar atje jo me drejtësinë e tij, themi me mirësinë e tij. Se gjykimi me drejtësi është i domosdoshëm për Zotin, po për ne nuk na nxjerr gjithmonë fitimtar. Pra njeriu është vetëm krijesë ndoshta e cila ka potenciale për të bërë padrejtësi, sepse çdo krijim është krijuar me drejtësi dhe po, çdo krijesë tjetër është brenda ekuilibrit dhe përdesa njeriu ka aftësinë që ka vullnetin për të bërë diçka
dhe ka lirin pra për të bërë diçka, ka dhe mendjen që mund ta përdori për këtë, ajo krijesë mund bëj padrejtësi. Për këtë arsye gjithmonë ajetet kuranore, po ashtu hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë ftuar në drejtësi me qindra ajete kuranore flasin, rreth 300 ajete kuranore flasin për padrejtësinë. 300 ajete. Rreth 300 ajete kuranore të flasin për padrejtësinë, për një person që lexon Kur'anin, automatikisht thotë që këtu ka diçka shumë të madhe. Prandaj Zoti thotë: "O krijesat e mia, o robët e mi, unë vetes time ja kam bërë haram, ja kam ndaluar padrejtësinë vetes time. Edhe ju ja kam bërë haram padrejtësinë, prandaj mos i bëni padrejtësi njëri tjetrit." Njëri që beson tek Zoti, tek cilësitë e tij, dhe beson që drejtësia është cilësi boshtë dhe padrejtësia është gjëja më e keqe që mund të ketë një krijesë dhe nuk shkon kur mendja që ka krijuesi, atëherë duhet të reflektojë këtë gjë, që ai në jetën e tij, në marrëdhëniet e tij të mundohet të jetë i drejtë. Çdo të thotë që Zoti dërgon me lajke që regjistrojnë punët e njeriu, të mirët apo të këqijat. Kjo është drejtësi, sepse drejtësia ka një bazë, regjistrimin. Çdo të thotë që Zoti gjithësisë dërgon profet, që mos thot dikush që unë nuk e di ta rrugën e drejtë. Imagjino të dalit dikush thotë: "O Zot, unë po ta kisha ditë rrugën e drejtë, unë do kisha qenë prej ndjekësve të saj." Por unë nuk më erdhi dikush, domethënë. Ai dërgon profet. Ai ka me lajke që regjistrojnë. Ai ditën e gjykimit vendos peshore. Ai ditën e gjykimit nxjerr librin i cili dëshmon për çdo gjë. Edhe kur atë ditë dikush prej njerëzve do thotë: "Unë si kam bërë këto veprime o Zot? Ti po më bën padrejtësi mua. Unë si kam bërë këto gjunahe?" Atëherë Zoti i gjithësisë nxjerr dëshmitar. Dhe cilët janë dëshmitarët që nxjerr? Janë gjymtyrët e vet këtij njeriu. I mbyllet goja që ai të mos flasë dhe fillojnë flasin gjymtyrët e vet njeriu. Pra epilogu në fund do përmbyllet me drejtësi, si të qoftë. Atë është me drejtësi. Prandaj do të thonë njerëzit atë ditë, ç'është puna e këtij libri, i cili s'pas ka lëshuar as një të madhe as një të vogël pa regjistruar. Në fund këtij ajeti çfarë thotë Zoti? Dhe Zoti i yt nuk i bën kujt padrejtësi. Pra po ta fillosh nga universi tek njeriu, tek dërgimi i engjëve që regjistrojnë të gjitha veprat edhe në kalimin në botën tjetër, e gjitha është seriali nga fillimi deri në fund, është drejtësi hyjnore, dhe çdo gjë mund të mendoni, thot Zoti për mua, por padrejtësinë kur mos e mendoni se unë nuk bëj padrejtësi, qoftë dhe sa lëvojsh nga e holla asaj fare së hurmës arabe, e cila për ty nuk peshon gjë, por tek Zoti peshon shumë. Se qoftë edhe pak po bë padrejtësinë peshorën hyjnore, atëherë mund të bëhet shumë, dhe Zoti qoftë dhe këtë paktën e largon nga vetja e tij. Dhe Zoti e uren padrejtësinë. Ndërkohë, profesor, shpesh në trajtime studimore mbi padrejtësinë, ajo shpesh ndahet në tre kategori: padrejtësia që robi mend ndaj Zotit dhe tij, padrejtësia që i bën vetvetes tij dhe padrejtësia që i bën krijesave. Le të ndalim pak tek e para. Si mund të bëj padrejtësi krijesa Zotit kur ai është absolutisht i gjithëpërfshirë dhe nuk mund të cënohet nga asgjë? E drejtë në ndarjen, po themi klasike, që të jetë dhe më kuptueshme, perceptueshme për vetë njeriu, dietarët e ndajnë padrejtësinë që mund të bëjë një njeri në tre lloje. Është një padrejtësi që bën ai mes vetes tij dhe krijuesit, pra bën një diçka që tu ka një raport të madh me krijuesin, bën një padrejtësi që bën ndaj vetes tij dhe padrejtësi që bën ndaj krijesave të tjera. E përmendet dhe ju i lirë si mund të bëj nëse padrejtësia, pra është, po themi ne, ti hysh në hak, ti biesh në qaf, ti bësh një... Dhe është padrejtësi bëhet aty që është më i dobët, se më i dobët është vështirë. Si mund perceptohet që krijesa i bën padrejtësi krijuesit? Faktikisht padrejtësi ndaj krijuesit, kjo është me konotacionin që këtu ke një marrëdhënie shumë të rëndësishme që nuk duhet të harrosh. Ti ke, po i bën padrejtësi, faktikisht ti i bën vetes tënde padrejtësi, por në raport me krijuesin, se ai është krijuesi i yt. Për shembull, imagjino ku themi ne padrejtësia, po marr si shembull, shembujt janë thjesht për thjeshtësim. Padrejtësia që i bën fëmia prindit. Imagjino çfarë sakrifice bën një prind. Ai harron gjithë dëshirat e tij, pasionet e tij, lë shumë nga nevojat e tij mangët, vetëm ti plotësoj kushtet këtij fëmie. Dhe ky fëmijë vjen një moment që nuk ban, jo thjesht ja kthej, ja reflektoj prindit atë që ka bërë, por i bën padrejtësia, kthen padrejtësi. Çfarë është për ne ky njeri, ky fëmijë, domethënë? Ai bën një padrejtësi që është shumë e madhe, domethënë. Hajde më thot dikuj tjetër ndoshta edhe mundet, po prindit tënd t'ia bësh diçka të tillë, atëherë Zoti thot, unë të krijoj, ti adhuron dikë tjetër. Unë të zbres furnizimin tim, ti falenderon dikë tjetër. Unë zbres të mirat e mia edhe pse s'ta kam nevojën. Ti më sjell gjunahet tuaja edhe pse ti ma ke nevojën.
unë të thras të pendohesh, ti më kthen shpinën dhe rebelohesh. Ky hadith që është hadith kutsi, domethënë, pak a shumë thjeshton atë që çdo thot padresi mes robit dhe Zotit. Cila është padresia më e madhe që ne po themi mes robit dhe Zotit, dhe s'po themi që mund t'i bëj robi Zotit, se robi nuk arrin t'i bëj padresi Zotit as dëm dhe as t'i jap atij ndonjë dobi. Padresia më e madhe është shokvurja, kur njeriu i bën shirk krijuesit të tij, apo e mohon krijuesin e tij, apo i lutet dikujt tjetër përveç krijuesit të tij, apo sakrifikon, bën kurban për dikë tjetër përveç se për krijuesit të tij. Prandaj Lukmani alayhis salam në Kur'anin famlar nga këshillat porositë e para që jep djalit të tij, birim mos i vi shok Zotit, se shokvurja e Zotit është padresia më e madhe. Që është mirë që e trajton. Nëse ti vërtet ke frikë padresin në jetën tënde të përditshme, do të dish se padresia më e madhe që mund të bëjë njeriu është t'i vë shok Allahu xhalla shanu. Dhe ky është një gabim i cili nuk falet nëse njeriu nuk pendohet, nuk kthehet. Kjo është padresia që bëri shejtani i mallkuar. Shejtani i mallkuar nuk është se thjesht demonstroi një gjuna. Jo, ai kundërshtoi urdhrin hyjnor dhe insistoi dhe ishte krenar në atë që bëri. Pse ndryshon gjunahu i iblisit mallkuar me gjunahun që bëri Ademi alayhis salam? Se edhe Ademi alayhis salam bashkëshortët e tij ata kundërshtuan urdhrin e Zotit, por ishte nga dobësia e tyre. Dhe direkt mbasi kuptuan gabimin, çfarë bën? O Zoti ynë, ne i bëm padresi veteve tona. Nëse ti nuk na fal, nuk na mëshiron, ne do të jemi për të humburve. Është pozicionimi mbas kësaj. Pra çdo lloj shokvurje, mohimi i Zotit, lutjet dikujt tjetër përveç Zotit, kjo është padresia më e madhe që mund të bëj njeriu ndaj Zotit, ndaj krijuesit të tij, dhe kjo faktikisht i nderuar i lirë, kjo reflekton dhe ke dy lloje të tjera të padresive. Pa, kjo pastaj jep dhe efekte të tjera. Dhe Ademi alayhis salam ju thatë që në dua përmendi që Zoti i kemi bërë padresive vetëve tona. Le të dalim pak edhe tek ky koncept i padresisë ndaj vetvetes. Pra, si mund t'ia dojë njeriu padresinë ose të keqen vetvetes? Po, e drejtë, edhe kjo është njeriu në përgjithësi për veten e tij mendon vetëm mirë, më thënë, dhe nëse do të bëj padresi dikush tjetër, i bëj dikujt tjetër, jo vetes tij, më thënë. Por faktikisht ky është koncepti që sjell Islami, më thënë. Si rasti i parë që padresi mes teje dhe krijuesit, edhe vetën Islami e shef jo thjesht aspekti fizik që ti mendon, jo thjesht ti ngopësh ti japësh trupit për të ngrënë, e mos i bësh padresi duke i lënë ato pa ngrënë apo pa përdorur ilaç. Vetja e njeriu është një krijesë me shumë dimensione. Dhe Islami thotë që njeriu në përgjithësi është i keq i vetes tij, edhe është ai që i bën padresi vetes tij. Prandaj Zoti thotë nuk isha unë që u bëra padresi atyre, por veten e tyre ata kanë dëmtuar, vetëve të tyre ka bërë padresi. Kur ata thotë tepruan me gjunahe, atëherë erdhi dënimi im, por nuk u bëra unë padresi atyre. Ata kishte kohë që kishin nisur padresinë ndaj vetëve të tyre. Imagjino sikur njeriu të konceptoj këtë, por unë gjatë jetës time të përditshme, gjatë gjithë jetës time sa jam gjallë, unë ai bëj padresi vetes time, unë që flas për padresinë që nuk është e mirë, edhe do shikosh se çdo gjuna që bën një njeri është i padresi ndaj vetes së tij, edhe fizikisht dhe shpirtërisht. Se nëse njeriu, për shembull, përdor alkoolin, ajo është një padresi që i bën ndaj vetes së tij, edhe ai do t'ia shikojë pasojën kësaj padresie, është e sigurt. Po ashtu është çdo lloj harami që bën ai person. Çdo lloj gjunahun vetvete është një padresi që i bën njeriu vetes së tij. Edhe këtë rasti që treguam për Ademin alayhis salam, ai puna e parë që tha, o Zot, ne i bëm padresi vetes tonë, do të thënë direkt pas gjunahut, ai kuptoi që padresinë nuk ja bëri Zotit pse kundërshtoi urdhrin e Zotit, por ja bëri vetes dhe i kërkoi mëngjherë pendim. Padresia ndaj vetes mund quhet dhe kjo, kur njeriu merr përsipër një përgjegjësi të cilën e din që nuk e kryen dot atë. Dhe për fat keq një pjesë e madhe jona nuk e perceptojmë këtë si padresi. Përkundrazi është një rast i mirë, është një shans që ndoshta nuk jepet, hase mëson gjatë rrugës thotë dikush, ama ti vetvete e din që ti nuk e mban dot të barr, se çdo përgjegjësi është një barr identik. Kur ti si person mund të mbash maksimum 50 kg, e ti merr dhe hedh mbi shpinën tënde 150 kg, çfarë ke bërë ti vetes tënde? E ke shkatruar, ndoshta s'ngrihesh dot më pas kësaj peshe. E koncepti i përgjegjësisë që do të marrë një person në një postë të caktuar, kur ti e din që nuk e mban, është shumë e madhe për ty, është një padresi ndaj kësaj. Prandaj kur Ebu Dherri, Zoti qoftë i kënaqur me të, i kërkoi pejgamberit alayhis salam që ta bëj vali guvernator të Shamit, çfarë tha pejgamberi alayhis salam?
Nuk i tha që nuk je besimtar siç duhet, nuk i tha që tha ajo është barë shumë e rëndë dhe kam frikë se nuk e mban dot, edhe do të jetë poshtrim edhe vështirësi për ty në këtë botë dhe në botën tjetër. I nxori përballë diçka që është vështirë kjo barë dhe nga që e njihte dhe karakteristikat e Abu Dherrit, Zoti qoftë i kënaqur me të, që ai realisht ishte njëri shumë i ndjeshëm, njëri që nuk ishte mësuar me diçka të tillë, e largoi nga kjo përgjegjësi. Se në këtë rast, nëse do t'ia jepte këtë përgjegjësi pejgamberi selam Abu Dherrit, do t'i bënte ai padrejtësi Abu Dherrit dhe Abu Dherrit do t'i bënte vetes tij. Padrejtësia ndaj vetes është që prapë pjesë e madhe jona është kur njeriu shpenzon apo bën një jetë të tillë që ai nuk ka kapacitet për ta bërë jetën e tillë. Ka një sasi të caktuar të ardhurash dhe ai shpenzon 2 fishin dhe 3 fishin e këtyre të ardhurave. Çfarë është kjo? Kjo është padrejtësi ndaj vetes tënde. Padrejtësi ndaj familjes tënde. Dhe prapë një pjesë e jona e njerëzve, një pjesë e madhe e njerëzve e bëjnë këtë gjë. Ai dikur ka për ta kuptuar që i ka bërë padrejtësi vetë. Kur i kupton? Kur do të shikojë që nuk e përballon dot tjetën. Prandaj pse themi se këtu nisin gjërat dhe përfundojnë se kur ky njeri bën një jetë të tillë dhe nuk ka kapacitet për të bërë një jetë të tillë, ai bën një jetë milioneri kur ai ka një rrogë shumë simbolike, atëherë duke mësuar veten e tij me këto standarde, ai do t'i kërkojë t'i plotësojë këto standarde dhe në forma të tjera pastaj. Nuk do të thelloj padrejtësinë, do të thelloj padrejtësinë, do të thelloj gjunahun, do të thelloj haramin, edhe do të çdo padrejtësi pastaj ka shihen e hidhur në fund dhe ka ata janë si puna e hallkave që pastaj tërheqin njëra tjetrën, si më thënë. Ka forma të ndryshme që njeriu i bën padrejtësi vetes së tij, por po themi në përgjithësi gjunahu është ai që e karakterizon këtë. Edhe gjëja më e mirë që bëhet në këtë rast është kthimi, ndalimi, dhe këto janë gjëra që këto i fal Zoti në përgjithësi. Çfarë bën padrejtësinë që bën robi me veten e tij, pra se kjo është një farë mes robit dhe Zotit, këtë e fal Allahu xhallahu xhanuhu. Zoti nuk fal të parën, që është padrejtësia në shirk, në kufër, në marrëdhënie me Zotin, sepse ajo është të drejtosh timonin komplet në krahun tjetër dhe të përfundosh në krahun tjetër. Pra nëse dikush ndron një jetë duke e bërë padrejtësi Zotit në kuptimin e kufrit dhe shirkut, ajo është e pafalshme. Edhe nuk është penduar, ai dihet përfundimi i tij është e pafalshme, atë nuk e fal Allahu xhallahu dhe fal çdo gjë tjetër përveç kësaj. Cila është kjo tjetra përveç kësaj? Janë këto padrejtësi që i bën njeriu vetes së tij, por me kushtin që ai të ndalet dhe të reflektojë. Se do flasim për pjesën e tretë, Zoti nuk ndërhyn tek padrejtësia që i bën një njeri krijesës tjetër. Aty nuk ndërhyn, sepse njerëzit pikërisht këtu e kanë fokusuar më tepër padrejtësinë, duke shfrytzuar më të dobtit dhe duke grabitur dhe duke punuar në kurrizë të tjerëve. Kjo krijon impakt negativ, po zakonisht këtu është fokusuar dhe këtu është e përhapur më tepër padrejtësia. Si e trajton Zoti, sepse ju thatë që ka një trajtim ndryshe tashmë padrejtësia ndaj të tjerëve mes krijesave. Si e trajton? Kjo është, po të shikosh jetën tonë të përditshme, po do ishte mirë, thashun, ajo dimensioni që hedh besimi e nis nga e para. Sepse duke nisur çështja nga fillimi, fillon dhe reflekton tek të tjerat, kur njeriu, domethënë, kujdeset që una jam për atyre të padrejtëve që bëjnë padrejtësi mes vetes dhe Zotit, pastaj ndaj vetes time bëj padrejtësi ndaj vetes time dhe pastaj reflekton tek e treta ndaj krijesës. Shumica e njerëzve diskutojnë rreth kësaj të tretës, përgjithësi padrejtësitë që bëhen ndaj krijesave. Dhe po të shikosh shumica, po të pyesësh e ndjen veten që u bëhet padrejtësi. Po të pyesësh prindin, bën fëmia padrejtësi, po të pyesësh fëmin, bën prindi padrejtësi. Bashortin ai bën e thotë këtë për bashortin e tij dhe anasjellës. Pronarin thotë nuk japin hakun punëtorët. Në punën e tyre bëjnë hile, gënjene, nuk japin mundin. Po të pyesësh punëtorët thonë gjithë gjë. Po të pyesësh parën e shtetit ai tankohet për të gjithë ankohen në forma të ndryshme. Në forma të ndryshme. Të gjithë po të shikosh e ndjen veten padrejtë, askush nuk thotë që unë jam ai që po bëj padrejtësi. Ama në përgjithësi, siç përmendët edhe ju, në përgjithësi stresa më e fortë i bën padrejtësi më të dobët duke përdorur pushtetin e tij, domethënë. Prandaj edhe Islami këtu vjen edhe këtu e tërheq shumë vëmendjen. Për shembull, mund të bëj padrejtësi prindi ndaj fëmijës vet, edhe pse prindi teorikisht ekziston për të shërbyer prindës fëmijës vet. Po mund të bëj padrejtësi kur ai nuk i jep hakun edukimit këtij fëmije, anës shpirtërore të këtij fëmije, kur bën dallim mes fëmijëve të tij, kur nuk e largon atë nga rruga e keqe në kohë, kur duhet larguar, por mendon që ai është i ri, ka moshën e vet, ka ato të veta, normalisht rinia. Pra mos kultivimi i drejtësisë është një lloj padrejtësie. Është një padrejtësi që edhe vetë prindi është i pari që ka për ta provuar në kurriz, padrejtësinë pastaj që do të bëhet. Të njëjtën gjë
mund bëj punëdhënësi padrejti ndaj punëtorit. Prandaj Islami vjen dhe përcakton rregullat e punëtorit. Prandaj thotë ai i jepi hakun punëtorit përpara se ti tha dersat. Kjo është një koncept figurativ që mundin që ka bërë ai duhet ta shpërblesh, domethënë atë. Shtresa më e lartë bën i pari i vendit, thotë nuk ka padrejti më të madhe kur i pari i vendit i bën popullit vet, sepse ai ka pushtet mbi ta. Dhe ata nuk kanë formë për të marrë drejtsinë e tyre. Pra, po të shikosh shtresat më të larta mund të bëjnë padrejti shtresave, mund të bëj krijesa njëri padrejti krijesave të tjera. I bën kafshëve, i bën jetës ku ne jetojmë në përgjithësi. Përfundimet do të jenë të hidhura për të gjithë, domethënë. Pra, po të hysh te kjo kategoria e tretë do të shikosh që realisht aty është pjesa më e frikshme e gjithë këtij muhabeti, padrejti që bëhen domethënë në përgjithësi mes njerëzve. Por nuk do të thotë se shtresat e ulta bëjnë padrejti ndaj, peshorja e Islamit në aspektin e padrejtisë është shumë e ndjeshme. Edhe fëmia bën padrejti ndaj prindit. Edhe punëtori mund të bëjë padrejti ndaj punëdhënësit. Kur ai nuk e bën hakun, nuk e bën punën e tij, dhe i themi që ai fiton haram, atë rrogë që e merr, nëse ai nuk i ka dhënë hakun asaj, ai është një pjesë e haramit që po e han, ose që po çon tek familja e tij. Ose populli kur nuk ndihmon të parin e vendit të tij, por gjithmonë e kundërshton atë, nuk i bëhet në krah kur është nevoja për të, edhe është një farë padrejtie. Pra këto shtrihen pastaj në gjitha kapilarët e jetës. Islami, profesor, si është munduar që ta zgjidhë këtë problematikë, sepse gjithë shoqëritë vazhdimisht e kanë këtë problem dhe vazhdimisht janë munduar me forma ndryshme duke shtuar ndoshta forcën policore, ndoshta kontrollin, ndoshta ligjet e rrepta, sepse kjo është një plagë që nuk mbyllet kollaj. Islami si e zgjidh këtë problematikë? Edhe pse ndoshta ajo nuk është e zgjidhshme tërësisht, po si e trajton? Pra, a ka diçka specifike? Unë po nisem pak te kjo fjala fund që përmendë, a është e zgjidhshme kjo? Absolutisht. Normalisht kjo botë është botës provës, është botë e punës dhe është botë e shpërblimit. Natyrë perfekte. Dhe çdo shpërblim që jepet këtu në këtë botë për një punë të mirë apo dënim, po themi, për një padrejti, është dënim i pjesshëm. Nuk është se nuk ka, edhe këtu ka në këtë botë, por kjo është dënim i pjesshëm ose është sinjali i asaj që do të pres njeriu për më mbrapa. Çdo punë e mirë shpërblehet, edhe pse populli thotë nuk ngelet e mira pa shpërblyer, po i themi është drejt, por për atë që i takon kësaj bote. Dhe nuk ngelet e keqja, nuk harrohet e keqja, domethënë nuk ngelet pa dënuar, po i themi është drejt, por për pjesën që i takon kësaj bote. Drejtësia absolute nuk është në këtë botë. Prandaj ka ditë gjykimi. Pse duhet quhet ditë gjykimi ajo? Se gjykimi absolut me detajet më të holla, domethënë kur del çdo gjë, dalin domethënë ato që i ka harruar robi. Atë ditë që transmetohen ringjallën dhe kafshët, ajo dhia me brinja që ka goditur një shoqet saj që ka qenë pa brinja në atë botë, atë ditë kthehet historia në krahun tjetër edhe merr hak kjo që ka qenë që e dëmtuara, që është bërë padrejti nga ajo që ndaj asaj që ka bërë padrejti. Kur shikoj njeriu këtë fragment që po vendoset drejtësi edhe mes kafshëve dhe kafshët siç transmetohet më vonë mas këtij momenti kthehen në dhe, do thotë sikur të kisha bërë dhe unë dhe, do thotë kisha qenë dhe unë për këtyre gjallësave dhe mos kisha qenë njeri. Këtë Zoti e tregon që këtu me të vërtet do të ketë drejtësi absolute, edhe pse ti si njeri e ke ditur teorikisht apo e ke harruar atë. Në këtë botë nuk ka drejtësi absolute, por Islami automatikisht ka mekanizmat e vet. E para që e nisim pak ne, kjo çështja e drejtësisë hyjnore. Kush beson Zotin, se Zoti i drejtë, që nuk bën padrejti, nuk i bën padrejti as atij që nuk beson Zotin. Imagjino, Zoti furnizon edhe ato që ai mohon. Ka furnizuar faraonit dhe shokët e faraonit, edhe do t'i furnizoj sa tjetë kjo jetë. Nuk është ja pakson riskun atij sepse është jo besimtar, se kjo është hak që krijuesi e ka ndaj krijesave, i pakushtëzuar. Zoti i regjistron, faraonit i ka regjistruar një gjuna me 1, dhe jo 1 me 100 se e ka patur inat atë. Apo jo, kjo është drejtësia hyjnore. Pra, këtë drejtësi Zoti e ka gjatë gjithë krijesave. Qofshin këta besimtar dhe jo besimtar, atëherë i thotë ti që beson këtë Zot, a e zbaton këtë peshore, këtë drejtësi ndaj gjithë krijesave, qofshin këta besimtar dhe jo besimtar. Prandaj thot Imam Ibn Taymije, Allahu xhaleshanu do t'i jap jetë atij pushtetit të drejtë, edhe nëse është jo besimtar, një shtet. Jo besimtar, po është i drejtë. Pse? Sepse ai ka konkretizuar një cilësi shumë të lartë hyjnore, por do ta shkatrojë atë pushtet i cili është i padrejtë edhe sikur të jetë i ngritur nga muslimanët.
Pse ai ka bërë një diçka shumë, ai ka marrë një cilësi të iblisit mallkuar. Dhe ka marrë komplet kundërtën e cilësisë hyjnore. Prandaj kjo do të ketë jetëgjatësi, kjo s'ka për të patur jetëgjatësi. E dyta, përmendë pak edhe pjesën e ligjeve forcës policore dhe Islami ka në koncept që është shariatin vetvete, është ligji për të vendosur atë drejtësinë relative të kësaj bote, jo absolute, absolute është për botën tjetër. Çdo rregull brenda shariatit është pikërisht për ta vendosur këtë. Faktikisht profeti alayhis salam nxori në pa një dimension shumë të rëndësishëm. Që drejtësia jo domosdoshmërisht, më thënë ti mund të gënjesh veten apo të tjerët që je praktikant, je fetar, ti fal namazin kështu me radhë. Drejtësia është një peshore shumë e ndjeshme dhe do të kesh shumë kujdes në këtë pikë. Saqë kur i pyeti një herë shokët e vet, ai me pyetje shpjegonte shumë përgjigje, të cili është personi që ju e llogarisni për të falimentuar. Është ky hadithi që është i dëgjuar, i kapitulluar, domethënë. Ata i thanë në botën tonë, bota e tregtisë, është personi i cili në pamje të jashtme ka shumë para, por ka borxhe më shumë se çka para. Edhe në këtë rast dihet kompanitë apo personat apo biznesmenët duket se ai ka shumë, ka vila, ka makina, po ka shumë më tepër borxhe, themi ky ka shpallur falimentimin. Ky tha është tek ne, ja Resulullah. Tha, jo nuk është ai. Ky është kollaj, po ka një falimentuar më të madh se sa ky. Sepse ai thash me shembull i kalonte në dimensionin më të madh. I falimentuar tek Zoti ditën e Kiametit është ai person që vjen me disa kapitale, ndukje apo jo. Vjen me namaz, me agjërim, me ibadet, me haxh, me pamje të jashtme që duket pamje besimtari. Ama ka borxhe. Tha ai ka shart këtë, ka ofenduar këtë tjetrin, ka mashtruar këtë tjetrin, mund të ketë vrarë dikë tjetër, kështu me radhë i përmendit të gjitha ato padrejtësitë që njeriu ka menduar se këto janë kollaj i fal, domethënë. Tha edhe ato thot bën janë aq të mëdhaja sa i fshin gjitha punët e mira që ka bërë edhe ai nuk i shlyen dot prap borxhet e tij edhe fillojnë të marrin ata, pjesa që është bërë padrejtësitë marrin nga sevapet e këtij, edhe ai të marr nga gjunahet e tyre dhe ai përfundon i falimentuar dhe falimentimi për padrejtësia prish edhe adhurimet. I prish adhurimet sepse objektive dhe vet faktikisht gjithë adhurimet është pikërisht të ruhet kur ti respekton rregullat e namazit me detaj më të madh që shikimi duhet të jetë tu, dora duhet të jetë tu, lëvizjet duhet të jenë këtu. Këtë rregull e zbaton në jetën tënde të përditshme, aty ku i hyn të hak dikujt tjetër, kurse nëkohë që Zoti e fal shikimin që mund ta lëvizësh namaz dorën duke vendosur siç duhet, ndoshta i falur në namaz edhe pa abdes, i fal to Zotit sepse këto janë mestede dhe Zotit të gjithësisë. Prandaj përmendaj nuk ndërhyn Zoti që robi im fale këtë. Nuk ndërhyn se kjo është hak që i takojnë dikujt tjetër. Prandaj thuhet atij që bie shahid në rrugt të Allahut xhaleshanu, ja fal Zoti çdo gjuna përveç borxhit. Dhe borxhi këtu është simbolika e hakut të tjetrit. Ato nuk e fal Allahu xhaleshanu, se nuk i ka vendosur si ka lënë kompetenca vetë Zoti vetes së tij të ndërhyjë për hakun e dikujt tjetër. Dhe besoj se kjo është treguar shumë i qartë, domethënë që njeriu duhet të mirë ta peshojë veten e tij. Normalisht shumë herë mund të bëjmë padrejti dhe pa e ndier atë. Prandaj njeriu duhet të reflektojë për çdo veprim që bën, duhet kërkoj falje, por kategoria e tretë nuk kërkon falje që ti kërkon Zotit, Zot më fal se ndoshta unë kam bërë padrejti filanit dhe fistekut. Këtu falja është e kushtuar me një kusht tjetër, të shkohet dhe t'i kthehet haku, nëse është e mundur, t'i kthehet haku atij personi. Nëse haku nuk i kthehet, ti me stje dhe Zotit teorikisht në rregull, por ajo ka ngele shënuar si padrejti, si borxh që duhet ta shlyesh, po se shlyeve në këtë botë me kapitalin e kësaj bote, do ta shlyesh në botën tjetër me kapitalin e kësaj bote, po aty është kapitali pak më i vështirë. Profesor, ju e përmendët që Islami përveç jurisprudencës shariatit islami, i cili ka përcaktuar ligje konkrete për të çuar drejtësinë në dimensionet njerëzore, aq sa është e mundur, gjithashtu poshtë para kësaj kishte edukimin, pra besimtarët edukohen që të jenë të drejtë dhe ta kultivojnë drejtësinë. Në muajin e Ramazanit, agjërimi, si e edukon dhe si e kultivon këtë drejtësi, si e mëson njeriu që të jetë i drejtë. E drejta e përmenda pak që ajo që ndihmon shumë njeriu të jetë i ndjeshëm ndaj padrejtisë që mund ta bëjë dhe vetë pa ndier atë, është kur ai është në kushte që ka mundësi të reflektojë, se padrejtësia që është përmendur të parët tan, është puna e litarit që po nuk u ndale, ai vetëm vjen e trashët, derisa kputet një moment, po kputet të keq, si më thënë. Në çdo moment që ti mund të ndalesh, të reflektosh, kjo është shumë e mirë edhe për ty, po është edhe për pjesën tjetër të shoqërisë, do të i kursesh atyre padrejtësitë tjera. Ramazani është një rast i veçantë, i rrallë, kur njeriu është realisht më reflektues ndaj vetes së tij.
është më i ndjeshëm ndaj dobësisë, se përjeton vetë çdo thotërish pa ngrënë, mos kesh fuqi me imponim. Zoti e sjell këtë adhurim që ti të fillosh të reflektosh, bësh ato që quhet empati, të ndjesh çfarë mund të ndjej një tjetër, si më thën kësaj. Pra, edhe në aspektin e shpirtëror të zemrës, njeriu është më i zbutur shpirtërisht, kështu që është më i predispozuar për të falur, është më i predispozuar për të larguar nga e keqja. Ka dhe një element tjetër. Ka disa rregull që prishin Ramazanin. Po njeriu duhet të pyes veten, po padrejtësia e prish Ramazanin? Patjetër që e prish Ramazanin, dhe nuk e pranon Zoti këtë lloj. Ai s'pranon, po thotë nuk ta pranon as në këtë botë as në botë tjetër atë. Atëherë ti automatikisht do të pyes veten, po mirë, ndoshta po e prishun me padrejtësi, ndoshta filan mund t'i kam bërë padrejtësi. Ndoshta kur është momenti i iftarit që njerëzit gjithë do mundohen të luten, po sikur dikush të ngrej duart dhe në këtë moment ai agjëruesi ta ketë rezervuar atë dua por një padrejtësi që unë di që e kam bërë dikujt. Njëkohë që aty bashkohen dy lutje, lutja e agjëruesit para iftarit dhe lutja e atij që është bërë padrejtësi, që të dyja Zoti nuk i kthen mbrapsht. Pra në gjithë këtë atmosferë njeriu është më i ndjeshëm. Dhe automatikisht Ramazani të fton hiq dorë prej kësaj. Hiq, dhe kjo është rasti më i mirë për të hequr dorë, se më mirë të heqish dorë në këtë botë, sesa ta paguash pastaj nesër dhe në botën tjetër. Prandaj quhet muaji i moraleve të larta dhe largimit nga moralet e këqija. Shpresojmë që ky muaj të jetë për të gjithë ne, dhe askush prej njerëzve s'mund thotë, jo unë nuk kam s'pa mend që kam bërë padrejtësi, po thotë çdo njeri do të thotë o Zot, më ruaj nga padrejtësia që e bëjnë ndoshta edhe pa vetdije, pa dijen intime, dhe më ruaj Zot nga padrejtësia e tjerëve që mund të bëjnë ndaj meje. Pastor Zoti shpëlbeft. Faleminderit. Zoti shpëlbeft dhe juve. Për miq, këtu e mbyllim takimin e sotëm, folëm për padrejtësinë. Islami e lufton dhe nuk e pranon në mënyrë absolute padrejtësinë, po jo vetëm kaq, por kurse ka mekanizmat më të mira për ta shmangur këtë veti, duke i ndërgjegjësuar, duke i edukuar pasuesët e vet për të gjithë shoqërinë për të qenë të drejtë, të ndjeshëm ndaj çdo lloji padrejtësie, ndaj Zotit, ndaj vetvetes dhe ndaj të tjerëve. Zoti shpëlbeft që na ndoqët mirë, takofshim. Selam aleikum.